Konsumoni bukë të thekur çdo ditë dhe do befasoheni. Buka e thekur është pjesë e pandashme e një mëngjesi të shijshëm dhe të shëndetshëm. Ajo shijon shumë nëse lyhet me pak gjalpë të shkrirë ose akoma më mirë me vaj ulliri. Por vlerat e bukës së thekur shkojnë përtej shijes së saj. Ato shumëfishohen pikërisht gjatë edhe thekjes. Buka e thekur është e mirë edhe për diabetikët. Sipas të dhënave të Healthline, buka e thekur ka dy vlera të mëdha për njerëzit që vuajnë nga diabeti. Ajo ul nivelin e indeksit të glicemisë dhe sasisë yndyrore te buka. Është i mirë edhe kundër problemeve të yndyrnave. Buka përmban sasi të konsiderueshme të yndyrnave dhe të dhënat e Healthline tregojnë se thekja e bukës e bën atë më të lehtë për organizmin dhe mbi të gjitha do të japë më shumë përfitime të rëndësishme për ju, duke ndikuar gjithashtu edhe në një tretje më të mirë dhe më të lehtë kundër shqetësimeve.